propuse. Kandidati i lëvizjes vetë vendosje për kryeministër Albin Kurti tha se qeveria që do ta drejtonte do të luftoj korrupsionin dhe do të zhvilloj vendin në të gjitha aspektet. Qeveria vetë vendosjes do të sjellë zhvillim të qëndrueshëm ekonomik përmes fondit sovran e bankës zhvillimore. Sovranitet shtetëror nëpërmjet ushtrisë e përmes bashkimit Mitrovicës. Integrim të plotë të serbëve përmes dialogut të hapur me ta. Qeveria e Lëvizjes son nuk do t'i rrezikojë interesat e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe të Bashkimit Evropian në Kosovë. Do të ndërtojnë partneritet të mirëfillt për zhvillim e progres, për mbështetje të pakursyer të ndërsjellët, pa armiqësi e pa servilitet. Armiqësia dhe serviliteti janë dy ekstreme. Lëvizja jon është kundër ekstremizmit. Ne jemi për normalitet. Kryetari i Lëvizjes vetëvendosje Visar Ymeri tha se 40 pikat janë programi i cili do të paraqes ndryshimin që do të ndodhë në vend. Në këto 40 pika sipas tij ngërthehen të gjitha nevojat që sot i ka vendi. 40 pikat e Lëvizjes vetëvendosje e sovranizojnë Republikën. I ja bashkojnë asaj territorin, i ja mbrojnë kufirin, i ja mirëmbajnë dhe zhvillojnë resurset dhe i ja japin të drejtën e vendimmarrjes qytetare. Kandidati i komunës së Prishtinës dhe kandidati i lëvizjes vetëvendosje për deputet Shpend Ahmeti tha se kanë zgjidhje për problemet e Kosovës. Kemi plane 6 pikësh për demarkacion. Kemi plane dhe qëndrime gati se për çdo çështje të rëndësishme. Në fakt mendoj se vetëm është lëvizja vetëvendosje që i ka të shkruara qëndrimet dhe zgjidhje se si duhet të ballafaqohemi me problemet dhe me thonë të cilat i kemi në Republikën e Kosovës. Ndërsa kandidatja e vetëvendosjes për deputete Albulena Haxhiu tha se në legislaturën e ardhshme do të bëhet hetimi parlamentar për shikun për ndryshimin e vrasjeve të pasluftës dhe vdekjes së bashkëveprimtarit Astrid Dehari.